Tetova do të jetë pjesë e hartës botërore ku do të prodhohen makinat elektrike. Kjo fal investimit disa milionësh të familjes Destani. Dersa në fjalimin e ti, filantropi Lazim Destani, ta se ky është investimi i më i rëndësishëm deri më tani, dhe arsyeja që më gëzon shumë është se në këtë fabrik do të punësojnë shumë të rinj dhe të reja. Bëhet fjalë për një investim për 130 milion euro dhe rreth 1000 vende të reja pune. Ky projekt nuk është investimi i parë në Maqedoninë e Veriut dhe rajonin tonë, por gjithsesi është investimi më i veçantë deri më tani. Arsia që më gëzon më së shumti është fakti që në këtë fabrik do të punësohen shumë të rije e të reja. Ashtu si që e kemi përmendë, po e përsëris edhe me këtë rast, se afaristët, sidomos investitorët nga diaspora, e kanë për obligim të realizojnë investime në rajonin tonë. Andaj, le të punojmë edhe më shumë për ta mbajtur dhe për ta mbajtur rinin këtu. Dita e sotme, për mua është një ditë historike. Është e këtill pasi biznesi in e sjell edhe këtu në një industri inovative si kjo e prodhimit të makinave elektrike, makinat e së ardhmes. Në takimet periodike, gjithmonë i kam kërkuar bordit të kompanisë dhe grupeve të bizneseve që investimet në trojet tona të jenë larkpamëse, të mos krijojnë konkurencë, por të sjellin risi, të i shërbejnë të ardhmes dhe qëndrueshmërisë. Bashkëshortja ime Rasimja dhe unë ndihemi të lumtur që edukimi dhe porosit tona kanë zënë vend tek gjemë tanë dhe me veprat e tire në bajnë shumë krenar, sidomos me përkushtrimin e tire ndaj vendlidjes. Fabrika Next Ego Mobile vjen me një investim që është hera e parë në industrinë automobilave që në vendin tonë të prodhohet një makinë plot elektrike. Kryeministri i vendit Dimitar Kovacevski tha se qytetarët e Maqedonisë së Veriut, pa dallim, janë më meritorët që vendi është pjesë e NATO-s dhe së shpejti do të jemi edhe pjesë e Bashkimit Evropian. Ai tha se me këtë dëshmohet se ky vend ka kapacitet, sepse në të ardhmen do të prodhohen makina për tregun evropian. Idenë se edhe në doni edenovi kogo stanua vidljiv rezultatot të odloženi od trud. Denes që se postava temelite na investicija, која само во првата фаза тежи 130 милиони евра и која што ќе отвори најмалку 890 нови добро платени работни места. Сот është ајо дит кур шојм резултатет нга мунди инвестуар. Сот до двендосен темелет инвестимит, е цила ветум на фазен е пар ош 130 милион евро, дhe до тапен те të 190 венде të реја të пунас дhe të пагуара мир. Ку инвестим о шуми рандосишон пър веч штетин, пор edhe пър економин локале. Me këtë tregojmë se Maqedonia e Veriut është një vend që ka kushte shumë të mira për të investuar, tha Kovacevski. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti falenderoi filantropin dhe biznesmenin Lazim Destani për investimin. Ai ofroi mbështetje për investimet e këtilla, e veçanërisht për ato që kanë qëllim dalimin e migrimit dhe hapjen e vendeve të reja të punës. Në vendin ton as traktor nuk është prodhuar dhe ne sot bashk po ndajmë këtë gëzim që vendi ynë të jetë prodhues i teknologjisë më të reja, moderne të prodhimit të makinave elektrike. Dhe kjo është një arritur e madhe dhe kjo është një pun dhe angazhim që ka bërë Zoti Destani me porosit e ti, me angazhimin e ti që pikërisht ky investim të instalohet
dhe të vendoset këtu në vendin ton dhe shpresoj që përgjegjësit e zonës Normak në afat sa më të përshpejtuar ne të presim shiritin e prodhimeve të para të makinave. Sipas paralajmërimeve, fabrika për prodhimin e makinave elektrike do të fillojë me punë nga mesi i vitit 2024. Makinat elektrike e-Go që do të prodhohen në Tetov janë të përshtatshme për mjedise urbane, ekonomike dhe nuk janë të dëmshme për ambientin.